namazën e akshamit me mundu me falë në gjami. Kësë sunet shumica njerëzve sikur se e kanë harru dhe nuk e falin namazën e akshamit në gjami pasi që bojnë iftar. Është prej sunetit më shku me falë në gjami me imam e pastaj me u këthy dhe me bo iftar. Kështu ka qenë sunetit për pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Asë në Ramazan e asë jashtë Ramazanit nuk e kalon namazën me gjemat. Zatën edhe në luft u falë me gjemat dhe nuk dina asë njëherë që pejgamberi sasëm njetën e vetë e ka falë namazën vetë pasi që është fjallë është zbrit 5 namazët ditore. Pas mirajët nuk dihet që e ka falë vetë, por gjithmon e ka falë me ndikon. E prej së është bo gjamia në Medine, nuk dihet që e ka lanë nëjëherë njetën e vetë namazën me gjemat me u falë në shpi. Përvesë në fundin e jetës, në sabahën e fundit nuk ka mujtë për më mërë. Sënë Allah në sënë me danë gjami, i ka pasë abë të falë, i ka nërgu perdet dhe jo ka bo me dorë, e pas ta i ka falë ullë, e pas pakohë ka ndru jetë për më mërë sësë më ditën e hane, atë ditë nuk ka mujtë me dalë, me falë në gjematë dhe jenë edhe një 10 herë gjatë jetës vetë, në ditët e fundit prej ditës tajte kër është smu e derin të honën kër ka ndru jetë në dhetë namazën nuk ka mujtë me marë pjesë me gjemat për venë atjerë nuk dihet që i dërgunë e sësëm e kalonë qëllëmisht.